Kryetaria e Komisionit Parlamentar të Integrimit Jurida Tabaku u takua në Kosovë me Kryeministrin Kurti, Presidente Enviosa Osmani, Ministren e Ashme Gërvala, por edhe me drejtues të opozitës dhe profesues të tjerë të partive politike dhe të kuvendit atje. Në qendër të këtyre takimeve ishte e procesi integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian si dhe dialogu Prishtinë-Beograd. Kosova duhet të shfrytëzojë momentin historik kur sytë të gjithë botës janë ndaj Serbisë për mungesën e ravizimit të politikave të jashtme të sanksioneve ndaj Rusisë dhe duhet marrë maksimumin në procesin e dialogut, ka theksuar Tabaku. Sa I përket ekonomisë, Tabaku tha se marrëveshjet mes qeverive mund të jenë të shumta në numër, por jo efikase. Ajo theksoi rëndësinë e zbatimit të projekteve infrastrukturore të BE-s në favor të Shqipërisë dhe Kosovës, si energjia, infrastruktura rrugore dhe hekur udhore. Deputetët Jurida Tabaku, Kreshnik Çollaku, Fluturaçka dhe Risa Xhixho bën omazhe edhe në varezat e familjes së komandantit të UÇK-s, Ademi Ashari.